Klubi Dinamo ka reaguar pas vrasjes 14 vjeçarit në afërsi të shkollës Fanoli sot në Tiranë. I mitur ishte pjesë e skuadrës U15, por ëndrat ju pre në mes pas një sherri banal me bashkëmoshatarët e tij. Klubi Dinamo shpreh ngushëllimet për adoleshentin. I jemi thellësisht të tronditur nga lajmi tragjik për ndarjen e parakoshme nga jeta të lojtarit ton Martin Cani, pjesë e skuadrës U15. Presidenti Adrian Bardhi dhe klubi Dinamo City shprehin ngushëllimet më të sinqerta familjes Sani dhe gjenden pra në këto momente shumë të vështira. U prefsh në paqe Martin, shkruhet në njoftimin e bërë në Facebook. Ngjarje rënd tronditi opinionin publik këtë të hënë. Pas mbarimit të mësimit, i mitur i humbi jetën pasi u godit me thik nga bashkëmoshatarët e tij. Policia njoftoi për përfshirjen e 3-14 vjeçarëve në sherrin me fund fatal në një rrugicë 300 metra pas shkollës, por dëshmitarët folën për një përsëritje të dhunës, të nisur që të premten, madje sipas tyre me numër më të shumë nxënësish që ziheshin në grup. Nga sherri dhe një tjetër adoleshent është i plagosur dhe gjendet nën kujdes mjekësor. Autorët e mitur që dyshohet të kenë ngulur thikën, njëri mësohet se është larguar pas ngjarjes për mjekim në spital privat, ndërsa tjetri është shoqëruar në polici.